Fjalimi mbajtur sot në kuvënd nga Edi Rama, për Padinda Jashimthaçit dhe Kadri Veselit, në pjesën më të madhe të tij, nuk mund të kundërshtohet nga asnjë shqiptar. Në më shumë se një orë, kryeministri i qeverisë së Tiranës tha gjërat e dura për fushatën e bërjes spis të luftës së UÇK-s dhe përpjekjeve të popullit shqiptar të Kosovës për liri. Me një qëndrim korrekt, Edi Rama foli dhe për lojrat e një pjesë të faktorit ndërkombëtar që përkërkon haraçin e krimeve të luftës tek shqiptarët që janë viktimat e saj dhe jo tek serbët që ishin ata që sollën luftën. Fjalimi i tij mund të quhet dinjitos për kryeministrin e Shqipërisë që mbron Kosovën dhe jep shpresë për shqiptarët e tjerë në rajon. Mirë po sot, kryeministri ynë, i njohur si internacionalist dhe njëri që bezdiset nga retorika tatdhetare, ishte një Edi Rama patriot. Tha gjërat e duhura për Kosovën dhe në vendin e duhur në kuvendin e Shqipërisë. E ndërsa, e vetmja kritikë që mund t'i bëhet Edi Ramës është se u kujtua shumë vonë. U kujtua vonë për të mbajtur qëndrimin e duhur dhe po kaq vonë për të shfaqur si patriot i flaktë. Kosova ndodhe në një moment kritik dhe sado e idhur të duket për Tiranën zyrtare, kjo situatë është për fajin tonë. Mënyra se si e kemi trajtuar këto vite çështjen e Kosovës dhe qëndrimet me dy kuptime dhe të paqarta të qeverisë në Tiranë kam patur rolin e tyre në ata që po ndodhin këto ditë në Prishtinë. Nuk është fjala për të përgjigje politike dhe shpalljen e tradhtarëve, por disa të vërteta duhen thënë që faktet të mos humbasin pas retorikës me ngjyra patriotike. Deri në vitin 2013, politika jashtme e Shqipërisë, si e majta dhe e djathta, kam patur disa vije të kuqe të qarta në raport me Kosovën dhe Serbinë. E para, Tirana nuk mund të flasë në emër të Prishtinës për marrëveshjet me Serbinë, por vetëm mund të jetë mbështetëse dhe lobuese e interesave të Kosovës. E dyta, nuk ka normalizim të marrëdhënieve Shqipëri-Serbi pa u njohur nga kjo e fundit pavarësinë e Kosovës. Nëse hedh syt pas në aksionet diplomatike të qeverisë Rama, në 8 vite, shese të dyja vijet e kuqe janë shkelur më shumë se një herë. Ishte Edi Rama ai që në jo pak raste ka marrë përsipër të flasë në emër të Kosovës, kur liderit në Kosovë nuk ishin në një qëndrim për çështje të caktuara. Samitet rajonale dhe deri tek përjashtimi i Kosovës nga takimi i Tursit në muajin dhjetor të vitit të kaluar ishin gafa diplomatike që nuk mund të tolerohen qeverisë në Tiranë. Indirekt, qeveria e Tiranës, siç dëshmon dhe largimi i Ditmir Bushatit nga posti i ministrit të jashtëm, ka pranuar të diskutohet ideja e korrigjimit të kufive. E më pas, futja në një lojë të tillë në emër të Kosovës e qeverisë së Tiranës, kur vet politikanët vendimarrës në Kosovë nuk kanë qenë dakord, është një tjetër qëndrim i rënd i qeverisë së Tiranës. Nga ana tjetër, qeveria Rama ka vepruar në mënyrë naive kur vendosi prioritet normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, pa njohur pavarësinë e Kosovës nga Beogradi. Ideja e mini Schengenit, bashkëpunimi Shqipëri-Serbi dhe deri tek raportet vllazërore mes Edi Ramës dhe Aleksandr Vučić duken detaje të bukura kur prezantohen në Bruksel, por në fakt ka dëmtuar Kosovën. Kjo për arsye në thjesht, sepse mos përmendje e krimeve serbe të luftës nga Tirana zyrtare, paqja pa kushte mes dy shteteve dhe vllazëria shqiptaro-serbe nuk ndihmoi Shqipërinë të integrohej më shpejt në Bashkimin Evropian, si dhe nuk ndihmoi as Kosovën të arrinte një marrëveshje. Kjo strategji, as pak diplomatike, që përdori Rilindja, bëri të kundërtën. E paraqiti Serbinë si një shtet normal që s'ka lidhje me krimet dhe dukej sikur problemi i Ballkanit është qëndrimi i Kosovës. Gjatë kohës që Rama dhe Thaçi mendonin se e kishin situatën nën kontroll dhe flisnin për paqen e madhe me Vučić, diplomacia serbe vijonte njësoj aksionin e saj për dëmtimin e Kosovës dhe bërjen pjesë të luftës së UÇK-s. Dosjen e Thaçit e ka mbushur Beogradi, ndërkohë që Vučić pufej me Edi Ramën. E ndërsa shikon të gjitha veprimet diplomatike të pamatura të Tiranës, kupton se ato që po ndodhin sot në Kosovë nuk janë rastësi. Serbia nuk ka hequr dorë për asnjë moment nga qëndrimet e saj kundër Kosovës. Ajo që ndryshoi është një pjesë e politikës në Tiranë dhe Prishtinë që menduan me kokë të vet dhe nisën një kurs të ri diplomatik pa koordinuar qëndrimet mbarë shqiptare. Madje nuk pyetën njëri, sikur ata të dy, Thaçi dhe Rama, janë shpëtimtarët e kombit tonë. Kaq larg fluturuan me Preshnë, si shtot edhe populli, sa kur erdhi mandati prokurorit special, u kujtuan se u afuti Vučić
dhe kryetlukunia e dashakeqësve të kombit shqiptar. Politika e treshes, Vučić, Thaçi dhe Rama, për të bërë interesant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në Bruksel, ishte në favor të Beogradit dhe ndonjë lloj personale të këtyre dyve të tjerët. Mirpo, Serbia mbetet ajo që ka qenë në histori, e pabes me shqiptarët. Ndaj Edi Rama gaboi, me dashje apo pa dashje, kjo mbetet për të parë më vonë. Por, miqësia dhe dashuria e tij për presidentin serb Vučić ishte kaq e madhe sa ajo për presidentin e Shqipërisë Ilir Meta, apo për kryeministrin e para një viti, Ramush Haradinaj.